ndërmarë e ushtes analizimeve të Durrës ka njëftuar se kërë asë kontrole për ligjishmërin e abonendeve familjarë dhe privat, po ponon dhe për instalimin e matësve në gjdo shtëpi. Para pak ditësh përfundoj instalimi matësve në të gjithë shtëpi të fshatit Romanat, në të cilin nuk ka pasur matësa, ndërsa dhe linja furnizimit ka qene amortizuar. Për gjithë që dhe partit shjakut Ivo Doqi, është shparerë së visil se si ka instaluar 55 matësa në këtë shat, a i se janë dhe shtëpi banimi. A ka shtuar se kërë asë instalimi të matësve, grupët në të rrenë për Grupet në terren që mbulën zonën nga ura gjores dhe në Shijak janë duke vazhdua kontrolët për evidentimin e lidhe të palishme për të gjitha bizneset si dhe ato që nuk kanë masë apo kontrata me rësjesin. Ne jemi në përfundim të këti përqesi, ndërko që kemi filluar edhe kontrolën e abonendën familjarë. Në zonën tonë, s'apo kemi përfundua instalimin e masëve për të gjithë baneset në fshatin Romanat, në të cilin nuk ka pasur masë a ujë, ndërko që problem ka pasur edhe linja funizimit me ujë të pishëm. Bëhet fjal për 55 masa gjeste që janë instaluar në çdo shtëpi të fshatit. Gjatë kësaj periudhe ne kemi identifikuar 5 biznese në lidhje të paligjshme, të cilët janë dërguar për ndjekje penale. Grupet në terren kanë kontrolluar rreth 150 biznese në total që nga fillimi mu e shkurtu nërmare ujësjes kanalizimve durës, ka kërër më shumë se 1.600 kontrole dhe inspektimin të rren, nërko që ka kërër dhe instalimin e rrët 2.000 matësave të ujtë pishëm. Tashme grupët e kontrolit kanë filluar verifikimin e abonendve familjarë.